Drejtoresha e arsimit në Gjakovë, Eranda Kumanova Baçi, gjatë martës ka njoftuar për një rast shqetësues, ku tri nxënëse të mitura janë viktima të vetëlëndimit si pasojë një sfide në TikTok. Ajo në një prononcim për Telegrafin ka treguar se ka kërkuar nga drejtoresha e shkollës që të kryejë kontrollin në klasa. Kumanova Baçi ka shtuar se nxënësit janë të klasave 6 dhe 9. Të tre rastet kanë ndodhur në qytet dhe janë të ciklit 6 dhe 9 që i bie shkolle mesme ulët. Këto vetë lëndohen duart tek venat, ishte shprehu Kumanova Baçi. Zëdhënësi policisë Gjakovës, Sherimet Elezaj, ka konfirmuar për Telegrafin se pas këtyre rasteve janë identifikuar edhe 10 rastet tjera të mundshme. Më vonë, më datë 8/10/2024, janë intervistuar edhe 10 nxënëse të tjera, mbi dyshimin se edhe ato kanë lënduar veten në periudha të ndryshme kohore, tha Elezaj. Rasti është cilësuar si shtytje në vetvrasje dhe autoritetet janë duke kryer hetimet.